Flasim tani për sport, hiqen pasaportat diplomatike për kombëtaren shqiptare që shkruajti historinë duke u kualifikuar në Euro 2016. Erald Kodhelaj, producenti ynë i sportit, është me ne për të folur më shumë për këtë çështje që konsiderohet dhe si lajmi i ditës për sportin, apo jo Erald? Duhet kishim lajme tjera dite, sepse Shqipëria sapo mbylli xhiron e parë të ndeshjeve kualifikuese drejt botërorit 2022, por lajmi i ditës në fakt u kthye ky. Kombëtares shqiptare, skuadrës që shkruajti historinë duke u kualifikuar në Euro 2016, aty ku realizoi edhe fitoren e parë historike në fazën finale të një turneu madhor, i hiqet pasaporta diplomatike. Vendimi është dhënë nga Ministria për Europën dhe punët e jashtme pas një letre të dorëzuar në Federatën Shqiptare të Futbollit në datën 31 mars. Federata Shqiptare kishte kërkuar rinovimin e dokumenteve diplomatik, por Ministria i ka kthyer përgjigje me argumentin dhe po e citoj se këto subjekte nuk cilësohen si kategori që gëzojnë të drejtën për të pajisur me dokumentin diplomatik. E qartë, Erald, por megjithatë ka një histori çështja e pasaportave diplomatike për kombëtaren kuqezi apo jo, nëse i thrasim kujtesës çfarë vlen për të veçuar sot? Me një herë, sa po përfundoj aventura e Shqipëris në Euro 2016 me fitoren 1-0 për balë Rumanis dhe me golin historik të Armando Sadikut, Kryeministri Edi Rama më 19 qërëshor 2016 e ka telefonuar skuadrën dhe e ka uruar jo vetëm për fitoren, por i ka bërë edhe dhuratën e parë. Ne mund të dëgjojmë edhe një fragment të asaj telefonate. Kjo ishte dhurata e parë për skuadrën kuqezi, por historia vijoi më tej në datën 9 prill 2019. Ministri asaj kohe në detyrë Gent Cakaj ka dalë në një deklaratë për shtyp ku ka njoftuar heqjen e 350 pasaportave diplomatike, sepse si pas ti është abuzuar, madje edhe shoferët ishin pajisur me këtë dokument, mund të dëgjojmë edhe atë çfarë ka thënë ministri asaj kohe. Shqipëri ka më tepër se 350 persona që mbajnë pasaport diplomatike në shpërputje me ligjin. Ma tonë legislaturave të fundit, gjykatës të lartë e kushtetues që nuk e kanë kaluar vetingun, e deri të shoqërues të personaliteteve të njohura në Shqipëri. I ftoj publikisht të gjithë të bëjnë më njëherë dorëzimin e pasaportës diplomatike, sepse pasaporta e tyre diplomatike do të bllokohet më njëherë dhe do të shpallet e pavlefshme. Erald, edhe pse kjo çështje po bëmbuj në këto momente, vendimi për heqjen e pasaportave diplomatike është marrë rreth një vit më parë, apo jo? Më eksaktësisht, vendimi i Këshillit të Ministrave mban datën 12 qershor 2019. Në këtë vendim janë hequr pasaportat diplomatike për shumë kategori personash dhe aty janë përfshirë edhe futbollistët e kombëtares shqiptare, heronjtë e Shqipërisë të Euro 2016, por deri më tani ky lajm nuk ishte bërë bujë sepse askush realisht nuk e dinte që edhe këtyre futbollistëve u ishte hequr një vlerësim i tillë, madje në atë periudhë ata ishin cilësuar nga kryeministri Rama edhe si ambasadorët më të mirë të Shqipërisë. Vetëm pas letrës së dorëzuar në zyrat e Federatës Shqiptare të Futbollit në 31 mars të vitit 2021 u zbulua që edhe kombëtares shqiptare dhe heronjve kuqezi është hequr pasaporta diplomatike bazuar pikërisht në vendimin e Këshillit të Ministrave që mban datën 12 qershor 2019. Zhvillimi në fakt është i momenteve të fundit, por a ka patur një reagim nga institucionet përkatëse pikërisht për këtë çështje? Reagimi ka ardhur më një herë shumë nga ministria në detyrë Olta Gjaçka, po lexoj një pjesë të statusit të saj të publikuar në adresën zyrtare në Facebook, ku sipas ministres Gjaçka po bëhet shumë zhurm për asgjë sepse pasaporta diplomatike ashtu si edhe çdo dokument tjetër kanë një datë skadence, por gjithsesi mbetet fakti që futbollistëve të përfaqësuesës shqiptare, 23 futbollist, trajneri Gjani De Biazi, zvënës trajneri Tramedzani, presidenti Federatës Shqiptare të Futbollit Arman Duka, si edhe dy pjesëtarëve të stafit teknik dhe dy futbollistëve legjendar kuqezi Erion Bogdani dhe Alban Bushi, ata kanë afat deri në datën 30 qershor të vitit 2021 për të dorëzuar dokumentin e tyre, nuk i mbetet veç se mirënjohja dhe titulli i ambasadorëve honorifik tani sepse në letër nuk janë më realisht.
Erald Kodhelaj, zonja dhe zotrinj, me trejat më të fundit dhe përditësimet që vinë nga sporti, konkretisht heqja e pasaportave diplomatike për stafin dhe delegacionin e ekipit kuqezdi që arriti deri në finalet e kampionatit evropian të vitit 2016. Erald, unë falenderoj për gjitha informacione, ndërkohë